Do ta hapim edhe studio live me një zhvillim të fundit nga Kuvendi i Shqipërisë, vijnë ende punimet, por për më shumë kemi dhe kolegun Ermal Qori, i cili do të na raportoj në lidhje me temat kryesore të debatit dhe sa pritet të zgjasi. Ermal, të përshëndesim i drejtë për së drejti, çfarë mund të themi në lidhje me seancën që ende vijon? Përshëndetje Sarbër, në fakt gjithçka ka nisur që rreth orës së 10 të ditës së sotme, ashtu sikur ishte parashikuar edhe në agjend për të hapur me një emocion debati për sa i përket çështjes së integrimit evropian, gjë e cila në fakt nisi me diskutime dhe debate të forta nga ana e opozitës, ku padyshim ka patur dhe përplasjet e parë, le të themi, tentativat për të diskutuar ndërmjet majorancës dhe opozitës, pikë së pari nga ana e deputetëve demokrat duke kërkuar më së tepër mi kohë pra në çështjen e foltorës, ku dhe si rjedhoi ka patur dhe një bllokim për afro 5 minuta të foltore së fakt nga ish-kryeministri Sali Berisha, ndërsa ka vijuar më pas edhe me emocioni për debat përse i përket çështjes së integrimit evropian, gjë e cila ka qenë në fokus ditët e fundit pas raportit të Komisionit Evropian përse i përket reformave që Shqipëria ka realizuar deri në këto momente, por padyshim edhe ato të cilat janë në fokusi kryesor që duhet realizohen në vijim. Një tjetër lehtëmi ngjarje ose lajm që është marrë edhe gjatë ditës së sotme që mund të trajtohet ka të bëj edhe me pezullimin 5 ditor të deputetit demokrat zotit Bardhi, pikërisht për atë çka ka ndodhur në një komision të ligjeve dy ditë më parë për sjelljen e tij jo etike, pra është marrë një masë e tillë, ndërsa në aspekt me parlamentin debatet kanë vijuar edhe përgjatë të gjithë mocionit pavarësisht kohës së përcaktuar, pra minutazhit të përcaktuar nga ana e rregullores për të gjithë deputetët demokrat, është vijuar deri në këtë moment ku vetëm pak minuta më parë ka mbaruar dhe ky mocion, pavarësisht ishte parashikuar për afro 4 orë deri në 5 orë, pra diçka që ishte në parim, megjithatë ka vijuar deri në momentin e fundit edhe në kuadër të ndërhyrjeve të bëra nga ana e ministrave, vijohet aktualisht me pikën e dytë të rendit të ditës për sa i përket një investimi infrastrukturor, do të ketë gjithashtu zhvillime deri në orët e vona të mbrëmjes në kuadër të gjithë rendit, pra çka është parashikuar në rendin e ditës, një pikë ka të bëjë me furnizimin e Shqipërisë me vaksinat Pfizer, një pikë tjetër ka të bëjë me masat ndërmarra për çështjen e krizës energjetike, por të gjitha këto janë edhe ato të cilat janë parashikuar në agjendë, megjithatë nuk përjashtohet mundësia që jashtë rendit të ditës të ketë edhe diskutime, debate, ndoshta dhe le të themi akuza të forta, sigurisht se ka ndodhur deri në këtë moment nga ana e opozitës së pari, por padyshim edhe duke pritur një reagim nga ana e majorancës, siç ishte rasti i vetëm pak më parë një lloj përplasje le të themi në kuvend nga në parlament nga ana e kryeministrit, ish-kryeministri Sali Berisha me kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taula Mballa për sa i përket portit të Durrësit, ku kreu i grupit parlamentar socialist ka evidentuar një fakt që sipas tij në kontratën që është bërë me kompaninë, në fakt qeveria shqiptare ka menduar si kriter që të mos ketë asnjë lloj penetrimi asnjë nga persona të cilët kanë marrë sanksione nga SBA apo le të themi edhe Britania e Madhe. Megjithatë pritet që gjithçka të jetë live deri në momentet e fundit, por deri në këtë moment nuk ka qenë e qetë situata, ka patur her pas here edhe tensione. Mirë Mal, falenderoj për këto detaje që përcollën në studio. Shpresojmë shumë që të mos zgjasi shumë edhe parlamenti sot. Faleminderit.